Mirëmëngjes. Nga Shkodra, primen a i Martin Dushaj nga ka mërzit shumë, po do të menojnë a i zëtëmija që e tha, se am të ba shtetë, për shumë e dirama, shtetë ka kënë qysh 1912-ën mërë, që njëpë, në qënë e sa vjetë shtetë, po kush ka kënë shtetë i komunistë, ose që ishin të tjërat, a menojnë i diqka që du të me hinë temë, se unë jam Martini, që po flasë, që të rrasë telefonitë, Po, ju jeni telefonuesi i parë? Po, sigurisht. Jo, a i parë ishte nga Elbasani. Po. Po, unë jam i Shkodrës. Po, i Shkodrës, po. Dhe, a menojnë po vinë fjalla partia socialiste se gjanëm, sa janë pushkatu me prifta, me hoxalojnë, në buze, në internime, e në shumë probleme. Politika shqiptare e mori më në këti popullit. Mun kujtuat ka për mi ma shumë se rrëth 20 e savit, kur ishte në kësa milicaron që ishte aksioni, pat paken në këtatë Shkodrës një 26 vetë, aksion. Edhe kishim atë përgjecin në sektorit, kita respekt shumë për ne, edhe kishtë të qef me pinë në i gotër aki. Sa shkoshin të klubi, para deret e kapshen për gjithësin e silëshin një 20 herë qëto, rëmullak, edhe më thoshin, po pëse mërë Martin e silështo, po kam halin ma mirë tja marrë me në të pahin klub, se kë me hin klubin gati i kider aki, kështu me i teker aki, në një deshëm. Pa në kështu ka ba politika shqiptare popullin. Pa është shumë, shumë e të shartë kjo punë. E dirama dhe me në që, unë në respektoj e dirama nësa një për Shkodrët. Edhe këtë po, për s'ka po t'ja për Shkodrët. Me varë si një për, dvinë për ditë, edhe s'për pinë kafe me ta. Vaj me në varë si kërë minisër, ja ka në zërbëvinë. Edhe tjetëri, 7-7, 22, edhe hajde, po i fje ka matër unë. Po, si dhe që t'jenë puna, janë përshkatu njërëzit, ka një në për internime, në për shumë gjanë të përmenë Evropë, Amerike, këta, 27 vjetë, pra sigurisht që nuk du me shku në dhinjët mesën. Unë kam kënë stahime politike, kam fillu në Zvicër, Gjermani, Belgjik, Londër, 6 vjetë kam kënë, po i Shqipnis, po Martin Dushaj me këtë amen, nuk kam shku asë Kosovarë, për një shtetit tjetër e tjetër, pra, jam gjithë punë për internetet e Evropës. Pra për të mirë, sigurisht e jo për të kërë, se me të ba me kemë që kam bane i të kërë, që ose një gjanë nuk kam lujtë në që për më thonë kam kërë në këtu atje. Por janë gjanë a du me shku në Evropë, një së na interesën. Unë kam kërë vetë me Turqë, kam kërë me pej tanë onë botës në përstërnimet politike. Pra ata pësën me shku vetë në Evropë, na me pësën për me shku atje. Ashtë diçka disfatë shumë e madhe. Pra ne populli mos të marrën me nga politika, shkojnë zbotojnë, policia është në regullë, nuk kena problem me policinë, nuk është policia në vërhojtë si ka kënë dikur kriminalitetit gjokë, të gjithë me kulturë, me mastra, me tonë, ka në pa Evropën e gjokë, është ta më një polici evropiane. Pra zotri ju këto zjedhje i konsideroni të qeta apo me përplasje? Ja, s'ma mërme se ka me pas përplasje. Ja, s'ka mundësi, pëse të kemë përplasje, nuk ka një gjënë përplasje. Po, përvin që punë se s'ka me ditë me votu, ka me vëra vedin, asesën, s'ka nevoj me vëra tjertë. Pra në tim lëllin me në të kresë, 4-5 ditë, ose një, që kam kanë unë 2 herë deputet, 2009, 2013, në bile e tina sa gazetarë tjilë, dhe të goradia kam hargju në fushatë, se më thoshin sa pagunë e sa pagunë. 2013, kam kanë kondicion me të majtën, me shoku në edhi du të me thonë, unë nuk jam i majtë, sigurisht jam me sindikata, me shëqata, me këta, por si do që ti në puna, kanë bërë gabime shumë të rëshënike të politika, ka qënë këtë gjenje, popullin shqiptarë. Popullin janë shumë i varfën, politika janë shumë i varfën në zemër, në të rrënë gjithë kënë, pra atë unë këna qënë këtë gratë, urime që të klasin gjithë.